Ko sa bukur del sanitarja e stafit tuaj me këtë uniformë. Këtu mund të jetë logoja, rrotullohemi, shikoje copën, prerjen, është shumë e bukur, nuk mban hekur, themi. Nuk mban. Pra, logoja e biznesit tuaj, modifikimet që ne i bëjmë, gjithçka perfekt, apo jo? Po, pa tjetër. Gjithashtu kemi dhe djalin këtu jam me Jepi. me kuzhinierin dhe mund të bëjmë dhe me logon edhe Që do me thënë, është përpara se kuzhinieri barkder. Barkder, fix. Me barkun e madh është, pra, edhe e shkurtër, por edhe e gjërë. Të gjitha ata që pinë bira, hanë mish, ushqyen nga barku dhe punojnë në kuzhinë është e përshtatshme. Pra, keni një sanitare shumë, shumë të kuruar, Elegant. elegante, edhe një kuzhinier barkder.